të kryemi një sajeni, bidhëm që këni marrë vendimin e duhur. Së pari turp për gjithë ju dhe për gjithë ata si ju që ende nuk keni kuptuar se për çfarë bëhet fjalë dhe vazhdoni të rolisni miletin me këto pyetje pa pikë sens. S'keni kuptuar akoma që jemi sot në kushte thjesht të qarta për këdo që merë mundimin të lexoj 5 rreshta për para se sa të kulturistët t'ju tregoj të tjerëve duke abuzuar me misionin e ndërmjetësit me opinionin publik se për çfarë bëhet fjalë. Jo akoma s'keni marrë vesh që spari imuniteti i deputetit ka rënë prej kohësh. Nuk jemi këtu në një situatë kur diskutojmë t'ja heqim apo t'ja lëmë imunitetin. Keni marrë vesh të? Jo. Së dyti, ju s'keni marrë vesh akoma dhe mund të qeshni sa të doni, po e vërteta është që jeni pjesë e këtij problemi të madh. Jo në rastin konkret, po në tërësi që ka Shqipëria, ku akuzat kërcasin si në harados për ditë, dhe ju thjesht i përqoni ato si një tel bakri që as ka detyrën të gjykoj, as ka detyrën të kuptoj, as ka përgjegjësinë për atë që përqon, se sot jemi këtu jo për të mbrojtur një deputet, po për të mbrojtur Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, për të mbrojtur ligjin dhe për të mbrojtur drejtësinë. Cili për jush do pranonte që pronari ta çonte në burg me idenë që mbase dikush nga ju ka vjedhur në një mikrofon dhe ka çuar në shtëpi? Cili? Kush nga do pranonte? Këtë nuk e vendos gjykata, se edhe këtë ju nuk e keni kuptuar. Dhe s'keni si ta kuptoni ju për fatkeqësinë tuaj që as lexoni, as përpiqeni të thellojnë ato që lexoni, dhe mbi të gjitha as doni të dëgjoni për të kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Sigurama. Sepse po të ishte kështu si shtoni ju, atëherë për çfarë arsye dhe cili është roli që e përfshin kuvendin e Shqipërisë në këtë rast? Dinit ma thoni? Qa është kuvendin e Shqipërisë? Një studio noteri që vjen të firmosësh dhe të vullosësh një certifikat. Çfarë është komisioni i mandateve? Një tuf hunsh që thjesht janë aty për të tundur sipas muzikës që i ofron prokuroria? Pse keni kuptuar këtë akoma? Për çfarë është aty komisioni i mandateve? Për çfarë është aty kuvendi? Dhe këtu nuk bëhet fjalë për imunitetin. Po jo përsëris, këtu bëhet fjalë për një gjë shumë ekstreme. Arresti me burg. Dhe ju kam dëgjuar dhe juve. Ju jeni më të pafajshëm në fakt në këtë histori. Kur them juve se me ju personalisht e kam fare të thjeshta anashkaloj. Po ato kokat e mëdha që tundin dynjan për klubet e katundit mediatik. Po mirë, më pse çka ka? Le të shkojë në burg tjetri, pastaj shohim e bëjmë. Ku jemi këtu ne? Në çfarë epoke jemi këtu? Sërama, në kushtet drurit. Sërama, në kushtet aktuale kur Zotë Rama, në kushtet aktuale kur keni folur për një reformë kushtetuese. Drejtësia mbrojtës do të thyer shumë mandatave dhe mazhoranca në gjyqtar, pra duke vlerësuar prova. Jo, në gjyqtar nuk kthehet as ministri, as kuvendi, as komisioni mandateve. Por para se të bësh një pyetje kaq pa vend, shko lexo, edhe shko kupto cili është roli i kuvendit dhe cili është roli i këshillit mandateve. Pse duhet vi kjo kërkesë në kuvend? Nëse do ishte kështu siç po thuhet ti, kërkesa s'do të vinte fare këtu. Duhet shkonte drejt për drejt në gjykat. Për çfarë arsye vjen këtu? Dhe për çfarë arsye në gjithë përshkrimin e punës këshillit të komisionit mandateve thuhet qartësisht që është aty për të vlerësuar
relacionin dhe provat. Për çfarë? Pse është aty? Që të rri dhe të dëgjoj dhe të ngrej dorën. Zotëri Rama, në kushtet aktuale... Përgjigjë, pse? Me që po më bën këtë përgjigje. E kuptoni që pyetjet tuaja burojnë nga padituria, jeni kaq të paditur dhe mbi të gjitha s'është ndonjë problem ti jesh i paditur se s'keni detyrën, më fal fal, s'keni detyrën, ja vazhdon prap. S'keni detyrën ju të dini gjëra që nuk janë pjesë e formimit tuaj, por ju jeni detyruar të mësoni për gjërat që merrni përsipër të bëni ndërmjetësin e publikut. Pra të lexoni se nuk është shkencë kjo. Këto janë pak fjalë. Zoti Rama, a jeni gati ta zhvishni nenin 73 të kushtetutës edhe nga ajo pak korac që i ka mbetur imunitetit të deputetit? Jo, pak tisë, për i kam dalë për ju sot, kam dalë për ju dhe për ato kokat e mëdha që torolisin dynjan atje në Kazan. Shikoj tjetër çfarë pyetë bën. Shikoj, përsëritë që pyetën përsëritë. Jo, prit. Përsëritë pak pyetën. A jeni ju ai që u shpreh shokuar dhe keni folur për drurt të shtrëngur? Pse nuk kërkuat prova që fillim para se të merrni një qendrim? Spari një herë, përsëri flisni për çartë. Sepse un kam bër më lër të ja përgjigjem pra. Flisim për çart, sepse s'par një herë un kam bër eksaktësisht gjën që bën çdo kush dhe që duhet bëni dhe ju, duke par atë çorp lumi që doli. Dhe natyrisht, si të mos isha i neveritur dhe i shokuar, dhe çfarë kam thënë? Kam thënë atë që duhet thot gjithkush. Dhe mbi të gjitha ai që drejton qeverinë dhe shumicën, nëse e ka seriozisht drejtsinë, që dua të vërtetën, vetëm të vërtetën e sa më parë që të jetë e mundur dhe e dua këtë nga drejtësia. Këtë kam thënë unë. Dhe, m'fal, dhe për sa i përket drurve të shtrëmbër, un kam thënë një shprehje shumë të thjeshtë. Nuk ka familje politike dhe ka dhe familje normale që ka nga i drurë të shtrëmbër. Po nuk kam thënë as cili është druri shtrëmbur dhe as ju kam dhënë juve mundësinë profesionale që të bëni këto abuzime. Këto abuzime janë pjesë e problemit. Zotë Rama, ju lutem, ju bëra një pyetje që parë, ju lutem, Zotë Rama, a jeni gati, Zotë Rama, ju lutem. Vetëm me ra. Vetëm me ra. Thaj, po ti si thua dhe ju po ju ku jeni këtu në mes? Fal, mos më ndërprit. Po ju ku jeni këtu në mes? Ju ku jeni ju në këtë mes? Ju që pagueni, ju që pagueni, jo është detyra ime, është detyra ime t'ju përgjigjem juve si mado e bardha zem. Ju e s'keni të drejtë të më kufizoni, ju s'keni drejtë të më kufizoni patjetër. Ju keni drejtë të bëni çfarë do lloj pyetje. Jo, jo, un po i përgjigjem gjitha pyetjeve dhe un do i përgjigjem pyetjeve. Zotëri Rama, kam një pyetje. Pse nuk e zhvishni nenin 73 të kushtetutës nga ai pak imunitet që i ka mbetur deputetëve? Zotëri Rama, zoti Tahiri që është jashtë. Gjithë ata kam me njerëz që kam. Urdo. Urdo. Tashi, tashi, edhe njërë tjetër, po ju them, Damian Gjiknuri, një është njëri nga e, tashi, ju ku jeni këtu, Arbena Metaj, ju ku jeni, artikuluar nga ana tjetër, ju ku jeni, po ju përvese pysti, juve bëni në i gjë, pra atë që është detyra juaj, që juve të kërkoni të jetoni, që juve të kërkoni të mësoni, që juve të kërkoni të informoheni, që juve të kuptoni, jo, të jetoni, jo, të jetoni lidhur me çfarë thuhet, jo të bëni hetime penale, të jetoni. Tha ai që ishin dy veta atje, po ti çfarë thua, po kjo është një idiotësi, për cilën unë s'kam se them asgjë. Mi po në këtë pozitë idiote më vëti me pyetjen tënde, sepse normalisht këto janë çështje shumë të thjeshta. Prandaj juve është mirë që të kuptoni se roli juaj nuk është që të amplifikoni thashë themet. Jeni një amplifikator thashë themesh i papar. Zotë Rama, ju lutem, a jeni gati ta zhvishni nenin 73 të kushtetutës se ju ka pyetur? Zotë Rama, ju lutem, ju kam pyetur 4 herë. A jeni gati? Zgjodha, unë s'po ofendoj askënd, ju mos u ofendoni fare, sepse juve e ulni dhe e ngrini këdo si ju teket. Me i vini pas të gjitha gjërat ju teket, edhe kujtoni se askush s'ka drejt t'ju thot që jeni pjesë e një kazani, e një kazani të madh, që është një problem më vete dhe është pjesë e problemit për Shqipërinë, dakor? Zotë Rama, ju lutem, a jeni gati ta zhvishni nenin 73 të kushtetutës nga ajo pjesë e pakët e imunitetit që i ka mbetur deputetëve, meqense nenin 73 të kushtetutës i referuan të dyja palët sot në parlament edhe gjatë Këshillit të mandateve, ju keni ndjekur linjën e argumentave që kanë sjellë deputetët në Këshill. A do ta hiqni përfundimisht imunitetin? Në asnjë vend planetit, nëse bën vakit diku shkoni gjeni dhe thoni ja si bën vakin këtë vend,
që prokuroria të arrestoj një deputet pa kaluar nga parlamenti ose nga gjykata. Janë dy rrugë. Ata hiqni këtë pikë nga kushtetuta. Edhe një herë po ju them, ne kemi kushtetutën tonë, e kanë shumë vende siç e kemi edhe ne, dhe ne zbatojmë kushtetutën tonë. Tani çku është pjesa? Ekziston mundësia për të reformuar kushtetutën, meqense ju keni folur për reforma kushtetuese në mënyrë që dhe publiku të kuptojë që si mazhoranca si opozita veprojnë në mënyrë politike korrekte. Publiku ju siguroi që kupton gjithçka dhe kupton shumë mirë. Dhe unë nuk jam këtu të merrem me çështjen se për sa i përket çështjes konkrete, unë e kam mbyllur punën time dhe i kam thënë fjalët e mia. Unë jam këtu për t'u marrë me ju. Eksaktësisht me ju. Dhe për t'ju thënë juve që ju duhet t'i thrisni mendjes dhe të lexoni dhe të kuptoni. Ju këtu dhe ata që janë atje që ju paguajnë juve, që janë edhe më shumë pjesë e problemit. Sepse po mirë, dakord. Okay. Do me thënë, ti thua me fonde private, unë mund të bëjë rolën e budalajt sa dua. Êshtë e drejta jote, unë s'po të them që ti të ndryshosh së bëri budalajin. Unë po them që në këto kushte jemi kur ka një të vërtet shumë thjesht, aqë të thjesht sa është e kota të diskutosh, dhe një të rolisje shumë të madhe për shkak se akoma si thoni publikut që këtu s'bëhet fjalë për imunitetin, që hetimi ka filluar, që prokuroria i ka të gjitha mundësit me pranimin e kërkesës nga ana jon për të çuar hetimin deri në fund, jo, dhe që këtu ndarja, ne kemi një javë që hetimi është drama, edhe kur ndarja është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Midis arrestimit të një deputeti apo të kujdo qoftë në të vend, pas një provë apo hetimit deri në fund, me provat e pretenduara, çdo i tjena është punë e prokurorisë dhe nuk ndryrim. E kuptoni sa e thjeshtë ndarë? E ka gjë thjeshtë. A vështirëson klimën politike seanca e sot me zoti Rama? A e vështirëson klimën politike seanca e sot me duke patur parasysh qëndrimet kërcënisht kundërta me opozitën e mazhorancës? Ja, e dëgjove pyetjen? A jeni dakord? A jeni dakord për heqjen e imunitetit? Domethënë, fol se nuk. Zoti Rama, unë vra një pyetje drejt për drejt. A mendoni se e vështirëson klimën politike në vend? Kaq ka kushtetuta, imunitet deputeti për të hetuar nuk ka. Pyetja, a jeni dakord të gjithë imuniteti, është një pyetje idiote. Dhe kësaj pyetje idiote, unë i përgjigjem shumë thjesht. Nuk ka. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirupafshim.